ftojmë në podium deputetin e Partisë Demokratike, zotin Ervin. Të ftojmë në podium deputetin e Partisë Demokratike, zotin Ervin. Ja ka shpresë, ka zemër dhe nuk ka përfunduar në kavjen e eksperimentit Edi Ramës. Eksperimenti më i keq në këto 33 vite. Pas rënjes së regjimit komunist, pas rrëzimit të diktaturës.